ne realisht kemi këto probleme. Sa do të ndonjë me vola, sa bëllë gjerë. Përmblidhe. Çka se tota, bënim më serioz. Lani këto, lani s'kemi nevojë na shit patriotizëm, kush jeni çka jeni. Po kthenë te, këtyre atjes 13% territorit e ki pa të pa kontroll, kjo është çështja serioze, më serioze sa me bë patriotizëm. Nuk jeni pik ty fol. Nuk jeni pik vetë vendosjes ty fol. Ato pallavra kanë marrë fund se ke qenë opozit. Ti më shtesë vota i gore. Lani këto pallavra. Ki jemi kështu, bëjmë ashtu. Kthej me bëj serioz. Vendin e ki kesh, ti bëm shet këtu palavra, ja, ja veveja, ja ka boj, ja veveja, le dyke, ja pe dyke, ja ke thosh, s'ke thon. Nuk është e ja ku. S'kemi garë këto elektorale. Ve, lidert e opozitës. Po ju s'keni, ju, a di që keni bërë, ju, kur s'keni pranu me i me fole, me bisedu, me marë pjesë, kur ju kanë ti lidert, dikur në shtetë. Për kontra, ju, ata, bili ata lidert opozitarë që janë parlament, janë tepër të kujdeshëm me me qfarë një sjellë. Po shtetë e në gjendje serioze. Vendi o seriozisht do ju apeloj dhe kërkoj nga ju një herë dhe si deputet i parlamentit të Kosovës ta marrë situatën seriozisht e dalim nga ato veshjet e edhe floskulat partijake e të garës kemi qenë na jemi na kemi bos kena me bokime bo bre ti asociacioni po ju keni mi botana të fatkesisht po ne po shqyqyr po duhet me qysh me ardh e me minimizu dame e me jesë me para vani lani ato si se kam gare me ty nuk e kam gare me fjallë të tua arbe, unë s'kam gare me juve asë, unë s'kam gare ju tendenca ju për me bo gare mes neve s'ka gare këtu, Serbinë kemi për bal gjendin Kosovë kemi keq vendi ju në situat po e që atensionua mirë është me reflektu e me këqyre si me danë nga kjo situat aja që kanë atakon neve me bo lene vëqishin një në nënë edhe nëse unë